Kur them për Kamzën, atëherë problemi digital është totalisht në diskutim dhe dyshim të plot. Kamza fakton çdo gjë. Fakton gjithçka. Kemi patur dhëna, e them këtu, por përsëri nuk mund të nisë paragjykimi, kemi indicje të tjera në cila sistemi e zhvendos në kontrolet dyfishta, po dhe njërë janë për të verifikuar këto. Ajo që është reale është se në 2021-in Partia Demokratike ka qenë 10.000 vota para Partisë Socialiste dhe në pollin e 27 shkurtit, pra në prag të fushatës, ka qenë bashkë me aleatin e vetë, ka qenë 14 pik për para Partisë Socialiste. Ky rezultat është krejtësisht i manipuluar dhe i turpshëm, tregon një manipulim elektoral të paimagjinueshëm. Faleminderit.